أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Allahun e falenderojmë, mbi pejgamberin ton Muhammedin salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër të vërtetë përveç Allahut. Dhe dëshmojmë se Muhamedi alayhi salatu wassalam është robi dhe i dërguari i Tij. Allahu e dërgoi me shpalljen e fundit, shpalljen në të cilën është lumturia jonë në këtë botë dhe lumturia jonë e përhershme në ahiret. Të nderuar vëllezër, subhanallahu, si duket ne si musliman nuk jemi të vetëdijshëm për begatit që Allahu na jep. Për këtë shkak është shumë lehtë i humbim apo i keqpërdorim ato të mira që na jep krijuesi jon Allahu xhalla shanuhu xhalla xhelalu. Allah në Kur'an thot: nëse ju mundoheni me i numëru të mirat, begatit, ato gjëra që Allahu a jep, nuk do të keni mundësi që t'i numëroni. E një prej këtyre begative është që muslimani duhet të mundohet ta shfrytëzon atë begati, sikur se është muaji i Ramazanit, në mënyrën se si është i kënaqur dhe si e do krijuesi jon Allahu xhalla shanuhu xhalla xhelal. Në këtë muaj unë vendosa që të flas për disa fitore që duhet që t'i korë një musliman në këtë muaj të bekuar. Mësimi i parë ishte fitoret e Ramazanit në besim, se si duhet ta përmirësojmë besimin tonë. E dyta ishte se si duhet ta përmirësojmë apo të fitojmë në aspektin e adhurimit. Ndërsa sot do të flasim për fitoret e Ramazanit në sjelljen e njeriut. Islami i ka 3 boshte kryesore, rreth të cilave përqendrohet. Boshti i parë është imani, besimi, i cili është besimi pa luhatshëm se është vetëm një Zot i cili meriton të adhurohet. Boshti i dytë është ku ne këtë iman, këtë gjë që e themi me fjalë, duhet ta vërtetojmë edhe me adhurime dhe me ibadete. Ndërsa zbukurimi i tërë kësaj, apo me e quajt kurora, që është mbi kokën e një besimtarit, e që e zbukuron dhe e stolis atë, është morali dhe sjellja e tij. Me agjerimin e Ramazanit, përveç se kërkohet prej njeriut që të largohet nga gjërat që i ka të lejuara për një kohë të caktuar, qëllimi është edhe që njeriu të largohet, të frenohet, të ndalon vetveten nga disa vese të këqija, me shpresë që ky frenim të vazhdon edhe jashtë muajit të bekuar të Ramazanit. Prandaj, ne sot flasim për ata se si të arrim, si të korim fitoren lidhur me sjelljen dhe me moralin tonë. Do t'i përmendim disa pikë nëpërmjet të cilave shihet se Islami i ka dhënë shumë rëndësi moralit edhe sjelljes së njeriut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men lam yada qawla az-zur wal 'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu." Nëse një njeri nuk largohet prej fjalëve të kota, prej fjalëve që nuk janë të vërteta, fjalëve që janë ofendim, që janë përgojim, që janë shpifje, që janë armiqësi e pa argumentuar, Allahu xhaleshanuhu nuk ka nevojë që ai njeri ta frenon vetveten apo ta privon vetveten me mbet i und edhe i etur për një kohë të caktuar. Do me thonë, agjerimi i Ramazanit është shumë fort i lidhur edhe me mënyrën se si ne sillemi, në veçanti se si flasim, sepse gjuha, e cila është një begati shumë e madhe, me të cilën kemi mundësi shumë lehtë me fitu shumë sevape,
fatkeqësisht njerëzit e keqpërdorin, edhe siç thotë Ebu Bekri, kur e ka kap një ditë gjuhën, inne hadha awradani al-mawarid. Me të vërtetë kjo gjuha që e kam në gojën time, që i ka dy palë dyer, që e mbyllin, më ka vlu në pozita të palakmueshme shpesh herë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot, njeriu e thot një fjalë të cilën nuk e ka menduar mirë, nuk e ka analizuar mirë, për shkak të asaj fjalës bëhet shkak që të rrëshqase apo të thellohet në brendinë e xhehenemit, sa është a largësia mes lindjes edhe perëndimit. Çaq thellë ka me him brenda për shkak të një fjalës. Agjerimi na është bë obligim që ne të bëhemi të devotshëm. Dhe një prej mënyrave se si ne e shfaqim devotshmërinë është duke e kontrollu edhe gjuhën tonë. Thot pejgamberi sa në një hadith tjetër, lejse siyamu min al-akli wash-shurbi. Nuk është agjerimi vetëm të ndalojmë vetën nga ushqimi dhe nga pija. Innama siyamu min al-lagwi war-rafath. Me të vërtetë agjerimi ka të bëj edhe me gjërat e kota, gjërat e panevojshme, edhe gjërave që janë të paturpshme. Fa in sabaka ahadun, nëse dikush të ballafaqon, apo vjen dhe të fillon të shan, përdor fjalë ofenduese ndaj teje, cilat me qenë përgjigje e besimtarit që agjeron, ati nuk i lejo që t'ja kthen në të njëjtën mënyrë. Por thot pejgamberi sa thuaj, inni imru'un sa'im. Unë jam një agjerues, edhe si agjerues që jam, nuk më ka hije që të me ta kthy në të njëjtën mënyrë, sepse unë jam në pozitë kur mundohem që ta ushtroj kontrollin mbi vetveten time, edhe ta kontrolloj edhe gjuhën time, e cila nuk është, domethënë, shpeshher nuk është në anën tonë. Shpeshher gjuha jonë bëhet dushmani jonë, sepse e thot një fjalë, pastaj pendohet, por pas që del prej gjuhës, prej gojës, ajo fjalë nuk kthehet më mbrapa. Dietarët thonë, nuk ka kuptim agjerimi nëse me agjerim nuk arrihet që të bëhet tërbije nefsi. Nefsi anon ka hekeqi. Inna nefse le emmaretun bisu, illa ma rahime rabbi. Thotë Allahu, me të vërtet nefsi njeriut, ato që i ka qef, që i pëlqenjë, ëndja e ti, anon ka hekeqja. Përveç ati nefsi që Allahu e ka mëshiruar. Dhe thënë dietar, nuk ka mundësi që një person me qenë agjerues, me qenë me Ramazan, nëse nuk mundohet me bo tërbije nefsin e ti. Një dietar thot, idha sumte feljesum sam'uke, wa basaruke, wa lisanuke, wa da edha l'gjar. Kur të agjerosh, le të agjeron me ty gjuha jote, le të agjeron veshi yt, le të agjeron syri yt, që mos me shiku gjërat të ndaluara. Wa da edha l'gjar, dhe largohu nga ngacmimi, nga do thënë fjalët me të cilët ti e ngacmon kujshin tënde. Për idha kane yawmu sawmika, edhe kjo është ajo momenti që ka dua ta ceki, thot kur të agjeroni, le të shihet ajo në pamjen tuaj. Li yaummaka as-sakinatu wal-waqar. Le të mbulon një lloj qetësie, një lloj sjellje dinjitoze, e cila i ka hije agjeruesit. Jo me thonë që kjo është agjerueshëm, largohu prej ti se para iftarit është i rrezikshëm. Nuk di se çka ka me thonë, çka ka me thonë. Dje diçoj një person, thot e kam një shok i cili i thot shumë i bëj padrejtësi gruas time. Thot pak para iftarit, tham roka jo cigarja, duhani, edhe thot i tham gruas time ketë se ha për iftar. Bën diçka tjetër. Para në gjysmë ore para iftarit i thot mandroj ushqimin se ketë se ha. Thot pastaj kur të vjen koha e iftarit, kur ta ka dhe cigaren, i largohet. Nuk është e mundshme që një besimtar i cili ka thonë vetës musliman, i cili thot amen tu billahi,
besojnë në Allahun, edhe dëshmon se Muhamedi sa më pejgamberi i tij, që me ardhë në kësi gjendje, për shkak të një gjëjes e cila është më së paku që mund të themi me kruhosh, ti me sjell vetveten në një pozitë që të mohosh të mirat e Zotit, apo të ofendosh ndonjë besimtar, apo mos e dhash Zotin me usill keq ndaj bashkëshortës, ndaj asaj që me të cilën ti e ndan jetën tënde. Pastaj thotë ki Gjabir ibn Abdullahi, Allahu qoftë i kënaqur me to, thotë le të shihet agjerimi mbi sjelljen tënde, e cila është sjellje e qetë, sjellje dinjitoze. Edhe thotë mos e bo që dita jote kur i agjerues me qenë e njëjtë me ditën kur nuk agjeron. Do më thonë, kuptoj e o robi Allah, se ti kur i agjerues nuk e ke kuptimin, nuk e ke manan e agjerimit të realizuar nëse nuk dallon sjellja jote në atë ditë kur ti për Allahun je duke agjeruar. A kretë ne, çka themi? Themi, nevojtu an asume lillah, bëj një që të agjeroj për hir të Allahut. Për hir të Allahut nëse agjeron, atëherë duhet ta kesh parasysh se pjesë e agjerimit është edhe ta bëjmë vetveten terbije, ta bëjmë vetveten edukat, dhe për këtë shkak disa dietar e kanë quajtur muaji i Ramazanit një shkollë, një medrese e terbijes së nefsit. Gjatë të Ramazanit ti e mëson se si me e bot tërbije vetveten tënde, edhe në aspektin e të ushqyerit, në aspektin e ibadetit, në aspektin e sjelljes me njerëzit, në aspektin e moralit dhe kështu me radhë. Disa dietarë thënë, shikoni sa fjalë e bukur thotë. Agjerimi më i lehtë është kur dikush agjeron dhe nuk han dhe nuk pi. Kjo është agjerimi më i lehtë. Por agjerimi i vërtet duhet me qenë ai me të cilën ti largohesh prej gjërave që bëhen sebeb që Allahu me dënu. Ne shpeshherë bëjmë veprat me të cilat i plotësojmë sebepet apo shkaqet që Allahu me na dënu. Agjerimi i vërtet është kur ti largohesh prej atyre gjërave që janë sebeb që Allahu me dënu. Prandaj thotë, ky agjerim, i cili është vetëm nga ushqimi dhe nga pija, është agjerimi i cili kërkon që ne të kërkojmë falje tek Allahu për këtë lloj të agjerimit. Hadha siyamu yahtaju ila istighfar, thot Ibn Rajab. Ky lloj agjerimit për neve kërkon që ne të kërkojmë falje tek Allahu. Allah, ky është agjerimi me të cilin ti nuk je razi. Prandaj kërkoj falje dhe ta lut që ti, o Allah, më ma pranu. Edhe pasi që të kërkon pendim, të mundohet ta përmirëson gjendjen e tij, edhe të shton vepra të mira të cilat do të ndërmjetësojnë tek Allahu, do të bëhen shefaxhi që Allahu më e pranu këtë lloj të agjerimit, i cili thamë është vetëm nuk ha, nuk pi, ndërsa gjëra tjera janë krejt njësoj, ndoshta edhe mos e bëft Allah dhe ma keq sikur se ka qenë para Ramazanit. Prej qëllimeve pse Allahu e ka dërguar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është edhe që ti plotson parimet morale apo rregullat e sjelljes së mirë. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu li utammima bihi makarim al-akhlaq. Nëse kjo çështje është prej qëllimeve pse Allahu e ka dërguar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ne duhet të mundohemi që edhe në Ramazan ta fisnikrojmë vetveten, ta zbukurojmë vetveten me cilësitë mira, sepse si do ta shohim më vonë, një prej veprave që më së shumti peshojnë në peshorën e ditës së gjykimit është cila? Është sjellja e mirë, hulukun hasan. Po ashtu dietar thonë, Allahu subhanahu wa taala kretë të shtyllat e Islamit, ibadetet që i kërkon prej neve, e kanë një lloj qëllimi të përmirësohet sjellja e njeriut, apo të arrihet shkalla e lartë e moralit. Allah në Kur'an, kur e përshkruan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thotë, wa innaka la ala khuluqin azim. Ti me të vërtetë je në një shkallë të lartë të moralit. Sjellja e tij ka qenë në një shkallë të lartë të moralit. Kur flet për namazin, çka thotë? Aqimis salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Me të vërtet, të falë namazin, sepse me të vërtet namazi e ndalon njeriu nga el fahshaosh, ku njeriu e hub kontrollën dhe flet fjalë të cilët i kalojnë krejt kufite të folurit që është i mirë apo që është i lejuar, edhe kur e bën fjalën fuhsh, domethënë fjalë të paturpshme, fjalë banale, shalje dhe kështu me radhë. Sa të ne ky namaz e ndalon këtë? Kjo është pyetje për vetveten tonë. Pastaj thot wal munker, edhe namazi e largon njeriu nga çdo vepër e shëmtuar. Fjala munker në gjuhën arabe do të thotë diçka që nuk e pranon, është e huaj për natyrën e njeriu. Për tabiatin e njeriu, harami apo vepra e shëmtuar është diçka e huaj. Nuk ka mundësi me qenë pjesë e sjelljes së një besimtari. E nga këto gjëra, çka na ndalon? Këto bëjmë pjesë në sjelljen e njeriu. Çka na ndalon? Na ndalon edhe namazi. Po ashtu kur flet për zakatin, Allahu çka thot? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Nga pasuria e tyre merr sadaka. Do të merr zakatin, me të cilën ti do t'i pastrosh, edhe do t'i fisnikrosh. Fjala fisnikrim, çka do të thonë? Ku njeriu bëhet një personalitet i mirë, me vlera morale të larta, me sjellje të mirë, çdo herë është pozitiv, çdo herë është i gatshëm i ndihmu njerëzit, nuk i ofendon, vazhdimisht është duke u munduar që ta ndjek rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo pastaj e shpjegon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se sadakaja që e jep njeriu nuk është vetëm pasuria që e shpërndan. Lloji sadakas është edhe ku njeriu i buzëqesh në fytyrë vëllait të vet. Lloji sadakas është kur ti thot e gjen dikë që e ka humbur udhën, aty e ndihmon që ta gjen udhën. E ka përmendur në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që t'ia jap sytë e tij atij personit i cili ka shikim të dobët. Ne shpesh e ballafaqohemi tash edhe ne i na bëmë sfiza, por më herët kur i kena pas sytë më të mprehtë, i kena ndihmu pleshme me lexu, ndoshta ndonjë izeshtaj që e ka dhënë mjeku apo ndonjë ilaç. Edhe kjo thot pejgamberi sa llogaritet sadaka që ti ndihmosh me sytë e tij atij personi që e ka shikimin e dobët. Wal basaru laka sadaka. Nëse largon diçka nga udha që i pengon njerëzve, dhe kjo llogaritet sadaka. Nëse e madhron Allahun, thua subhanallah, kjo është sadaka. Kretën këto lloje të sadakas, të cilët përveç që e ndihmojnë ata që janë në nevojë, krijojnë raporte të mira dhe e forcojnë atë që quhet kohezioni shoqëror apo kohezioni lidhshmëria e xhamatit ku jetojmë. Kur flasim për haxhin, një prej qëllimeve pse Allah e ka bërë obligim haxhin edhe e ka cek që njeriu i cili ka niyet me bë haxh ja ndalon që të grindet edhe të polemizon në haxh edhe të bën, do të thonë të flet fjalë të paturpshme. Thot Allah në Kur'an: "El hajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna el hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Me të vërtetë haxhi është në muajt e caktuar, e kush vetë se ka bë obligim që ta kryen haxhin, ai nuk duhet të flet fjalë të paturpshme, do të thonë fjalë banale, nuk duhet të grindet me dikën, të krijojë armiqësi, e as që duhet që të polemizon. Njeriu është i gatshëm me bë debate të gjata vetëm me tregu se unë do të fitoj në këtë debat. Kjo nuk është ajo që kërkohet prej njeriu. Prej njeriu, edhe e ka thënë Muhamedi në një hadith, i ka garantuar shtëpi në mes të xhenetit limen taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Ati i cili e le polemikën, e le debatin, bisedën e padobishme, se ti kur polemizon, nëse të dy palët janë të gatshëm e pranu të vërtetën, atëre po, themi, këto të ditë, të dytë e kanë qëllim që të alin të ke vërtetë. Por nëse e shef se është bisedë boshe, as kush nuk e ka qëllim, as kush nuk e dëgjon tjetrin kur flet, atëre të pejgamberi sa më mirë është me elan ata. Edhe nëse je në drejtë, edhe nëse je në të drejtë e ke lanë, dhe kjo është morali besimtarit, i cili duhet më shfaqë edhe në muajin e bekuar të Ramazanit.
Po ashtu, prej çështjeve që kanë të bëjnë me agjerimin edhe me moralin, është se morali është njësia matëse, me të cilën matet imani i njeriut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: inna akmalal mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Besimtarët që e kanë imanin më të plot, janë ata të cilët e kanë moralin më të mirë. Ata që e kanë moralin më të mirë. Edhe, thot në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: inna ar-rajula la yablughu bil khuluqil hasan darajatil qa'im was-sa'im. Me të vërtet, njeriu me moralin e tij do të arrijë shkallën, gradën e atij njeriu i cili agjeron shumë dhe i cili falet shumë. Qawam quhet ai person i cili e kalon shumicën e kohës duke u falë. Sawam është ai i cili e kalon shumicën e kohës duke agjeruar. Këta dy njerëz ka mundësi të arrijë njeriu me sjelljen e tij dhe me moralin e tij. Edhe me këtë do të përfundoj, thot ai i cili e ka moralin e keq, edhe nëse ka ibadete, ka mundësi që Allahu ta dënon me xhehenem. Ndërsa personi i cili e ka moralin e mirë, por nuk ka aq shumë ibadete, ka mundësi që Allahu ta shpërblen me xhenet. Edhe përmend rastin ku një person e ka pyet pejgamberin dhe ka thonë: inna fulanata tadhkuru min kathrati salatiha wa siyamiha. Është një grua përmendet shumë fal namaz edhe shumë agjeron. Walakinaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Çka është vesi i saj? Gjuhën e ka ofenduese. Gjuhën e ka të mprehtë edhe i ofendon kujshit e saj. Çka thot Muhamedi sa? Shikoni, namaz po, agjerim po, ibadete po, gjuha pikpitje, nuk e kontrollon. Çka thot Muhamedi sa? Hiya fin nar. Ajo është në xhehenem. Ajo është në xhehenem. Pastaj thot: wa dhukirat lahu fulana. Dhe jo është përmend pejgamberi sa një grua tjetër, e cila nuk ka shumë namaz, as që ka shumë agjerim. Por thot nga sjellja e saj janë të qetë dhe janë rahat kujshit e saj dhe mundohet kohë pas kohë sa të ka mundësi me dhënë sadaka prej ushqimit që e përgatit vetë. Çka thot më thënë? Hiya fil janna, ajo do të jetë në xhenet. Prandaj të ndërrodhëzën, ta kemi parasysh se morali, sjellja është diçka që është matëse e imanit tonë, është prej veprave që kanë peshë shumë të rëndë në peshorën ditën e gjykimit, edhe si thot Muhamedi sa në një hadith tjetër, nuk i është dhënë njeriut hajër më i madh dhe hajër më i plot se sa morali i mirë. Imani është po kryesor. Pa iman çdo vepër e humb kuptimin. Por pas imanit, një prej gjërave që kanë shumë rëndësi në jetën e besimtarit është që të kemi moral të mirë, edhe e lutim Allahun që nga ky muaj të dalim fitimtar, duke e përmirësuar sjelljen tonë, duke e bërë atë një sjellje e cila i ka hije një besimtarit, një sjellje e cila i ngjan sjelljes së Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me të cilin shpresojmë që Allahu do të na ringjallë në ditën e gjykimit, edhe me të cilin e lutim Allahun që të na vendos në Firdaus, në xhenetin më të lartë, në xhenetin e mesëm, në të cilin do të jenë an-nabiyyin, pejgamberët, was-siddiqin dhe besnikët, wash-shuhada dëshmorët, was-salihin dhe njerëzit e mirë, wa hasuna ulaika rafika, dhe këta janë shoqëria më e mirë. Allah ju shpërblet për kohën që e ndat me qenë me neve sot, edhe Allah në lutë që të ne pranon në adhurimin dhe agjerimin dhe çdo gjë që bëjmë në këtë muaj të bekuar. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.